Gjykata themelore e Gjilanit përmbyll vitin 2018 me disa të arritura me thekst të veçantë në zgjidhjen e numrit të lëndëve, si dhe sfida me të cilat është ballafaquar gjykata. Këtë e ka thënë kryetari i gjykatës themelore të Gjilanit, Ramiz Azizi, gjatë konferencës për gazetar të fundit për këtë vit kalendarik. Në departamentin për krime të rënda jemi 6 gjyqtarë, 5 gjyqtarë në mus bashku dhe i zgjidhëm lëndë çështjet penale të cilat kanë të bëjnë me veprat penale të natyrës së rëndë, ku dënimet janë minimumi është 10 vit e deri në dënim të përjetshëm. Ju në knasi ju të regoj se në këtë departament kemi arrit që çështjet juridike, çështjet penale të cilat vinë në këtë gjykatë, trajtohen me njëherë, nuk pritin asë një minutë, do me thonën, vetëm së është procedurë se sa zgjatë rjedha e gjykimit çështjes, për ndryshe lënda si të vinë me rëndë caktohet edhe fillon procedura e shqyrtimit të çështjes penale. Azizi ka thënë se gjykata themelore e Gjilanit së bashku me degët në Kamenic, Viti dhe Novobërd ka pranuar gjithsej 8176 lëndë, ndërkohë ka arritur të zgjidhë 12050 lëndë. Do të thotë që 3874 lëndë janë zgjidhur më shumë nga ato që janë pranuar. Për më tepër, ai ka thënë se gjykata i ka dhënë një prioritet të madh zgjidhjes së lëndëve të natyrës së korrupsionit. Vetëm gjatë këtij viti kanë marrë gjykime 40 lëndë të kësaj natyre. Në punë ka mbetur edhe 20 lëndë të kësaj natyre dhe që të gjitha në procedurë. Gjithashtu një prioritet ju është dhënë edhe zgjidhjes së lëndëve të dhunës në familje, krimit të organizuar, lëndëve me narkotik dhe grabitjeve. 220 gjykime dënuese me burgim janë. 808 gjykime gjykime janë me gjop. 1610 gjykime janë me kusht të kushtzuar. Ndërsa gjykime tjera janë gjykime liruese, refuzuese apo vretje gjyqësore. Mirë po, këtu ta dini se ka edhe shumë gjykime që bihen për shkak vjetërsimit absolut lëndëve. Kryetari Azizi si sfidë kryesore ka përmendur mungesën e përkthyesve të gjuhës serbe, ku shumë vendime janë të papërkthyera dhe nuk ka mundësi të ekspodohen palëve. Ai ka thënë se si përpasoj, kjo mund të rezultoj në vjetërsimin e lëndëve. Po,